Imaginoni një shtëpi me një dhomë ndenje të rregulluar bukur, por pa ujë ose elemente për banjo. Nuk ka kuptim apo jo. Por kemi parë komuna me parqe të bukura, por pa kanalizim dhe mbetje të shpërndara kudo. Mënyra se si menaxhojmë komunat ndikon drejt për drejt në mënyrën se si ato do të zhvillohen. Në mënyrë që të arrihet një qeverisje më efikase, gjithëpërfshirëse dhe përfundimisht më suksesshme, nevojiten plane të integruara për zhvillim lokal. Ministria e Qeverisjes Lokale me mbështetjen e Programit të Kombeve të Bashkuara për Zhvillim UNDP përgatiti një metodologji për hartimin e planeve të tilla katërvjeçare, të cilat mund të përdoren nga të gjitha komunat në vend. Për të hartuar një plan të integruar për zhvillim lokal, duhet të përgjigjemi disa pyetjeve të mëposhtme. Si duhet të jetë komuna jonë? Çfarë duhet të bëjmë për këtë? Kush do të përfshihet dhe si? Sa para kemi dhe si do t'i shpërndajmë? Kush dhe çfarë duhet të bëj saktësisht për të përfunduar pjesën e vetë? Kjo ndihmon në përcaktimin e qëllimeve realiste dhe të arritshme, si dhe në përcaktimin e prioriteteve. Plani do të merret dhe do të jetë letër njoftim i ri i komunës dhe një dokument i kuptueshëm për të gjithë. Quhet i integruar sepse mbulon të gjitha aspektet e zhvillimit komunal. Më pas prej tij do të realizohen projekte specifike, plane urbane, plane veprimi për tema të ndryshme dhe dokumente e aktivitete të tjera. Se sa do të realizohen plane dhe projekte konkrete varet nga burimet, kryesisht paratë. Por që dikush të jep para dhe të mbështesë zhvillimin lokal, duhet të jetë i sigurt për dy gjëra, që komuna e di se çfarë po bën dhe se mund ta bëj. Pikërisht këtë do ta mundsoj një plan i integruar për zhvillim lokal. Imaginoni një shtëpi me një dhomë ndenje të rregulluar bukur, por pa ujë ose elemente për banjo. Nuk ka kuptim apo jo. Por kemi parë komuna me parqe të bukura, por pa kanalizim dhe mbetje të shpërndara kudo. Mënyra se si menaxhojmë komunat ndikon drejt për drejt në mënyrën se si ato do të zhvillohen. Në mënyrë që të arrihet një qeverisje më efikase, gjithëpërfshirëse dhe përfundimisht më suksesshme, nevojiten plane të integruara për zhvillim lokal. Programi i Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, UNDP, ka përgatitur një metodologji për hartimin e planeve të tilla katërvjeçare të cilat mund të përdoren nga të gjithë komunat në vend. Për të hartuar një plan të integruar për zhvillim lokal, duhet të përgjigjemi disa pyetjeve të mëposhtme. Si duhet të jetë komuna jonë? Çfarë duhet të bëjmë për këtë? Kush do të përfshihet dhe si? Sa para kemi dhe si do t'i shpërndajmë? Kush dhe çfarë duhet të bëj saktësisht për të përfunduar pjesën e vetë? Kjo ndihmon në përcaktimin e qëllimeve realiste dhe të arritshme, si dhe në përcaktimin e prioriteteve. Plani do të merret dhe do të jetë letër njoftim i ri i komunës dhe një dokument i kuptueshëm për të gjithë. Quhet i integruar sepse mbulon të gjitha aspektet e zhvillimit komunal. Më pas prej tij do të realizohen projekte specifike, plane urbane, plane veprimi për tema të ndryshme dhe dokumente e aktivitete të tjera. Se sa do të realizohen plane dhe projekte konkrete varet nga burimet, kryesisht paratë. Por që dikush të jep para dhe të mbështesë zhvillimin lokal, duhet të jetë i sigurt për dy gjëra, që komuna e di se çfarë po bën dhe se mund ta bëj. Pikërisht këtë do ta mundsoj një plan i integruar për zhvillim lokal.